Gjykata e posaçme ka shtyrë sërish vendimin për masën e sigurisë ndaj Sali Berishës. Shkak është bërë kërkesa e avokatëve për përjashtimin e gjyqtares Irene Gjoka. Në seancë avokatët pretenduan se zëvendësimi i masës së sigurisë detyrim paraqitje me atë të arrestit në shtëpi është antikushtetues. Një nga kërkesat që ata parashtruan ishte pjesëmarrja e medias, ndonse ligji e kërkon që masat e sigurisë të bëhen me dyert të mbyllura. Avokati Gent Gjokutaj tha se gjykata po paragjykon çështjen. Seanca sot ka qenë pa mbaruar mirë kërkimin e vinte vendimi i gjykatës për të vazhdimin e saj. Sigurisht me autorizimin e Ramës dhe së majorance, sipas atij autorizimi vazhdoi dhe gjyqi. Kështu që debati ishte i gjatë, parashtimi jonë që shumë i gjatë. Kjo ka qenë edhe arsye e kohës, për gjithë të shkelje, për gjithë këto rrëzim kërkesash që bërin e kërkuan për së dyti përjashtimin e gjyqtarës. Gjokutaj u tregua jashtë me gjykatën që deri tani ka rrëzuar kërkesat e bëra nga mbrojtja. Kjo sot ishte një gjykatë e barabartë me gjykatat partizane që kanë qenë dikur. Rrëzim 100% të kërkesave dhe rrëzim i cili bëhej në kushtet e mosgjykimit dhe mosdhënies vendimit për përjashtimin. S'kam pak ndjesinë e gjykatës. Unë është një gjykatë e urdhëruar politikisht, një gjykatë e njëanshme dhe në fakt unë nuk kam pak ndjesi, ata duhet të vlerëzojnë nga vetja. Përpara shpalljes së vendimit të enjtë në orën 15, do të jetë një gjyqtar tjetër që do të shqyrtojë kërkesën e bërë nga avokatët e Berishës, nëse Irena Gjoka do të përjashtohet apo jo nga procesi. Të martën, prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj, krahas kërkesës për arrestin në shtëpi, shtuan edhe mbikëqyrjen policore, si garanci se ish-kryeministri këtë herë do të zbatojë urdhrin e gjykatës.